صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه. Jedan od vebra Muhammed alayhi salatu wasalam, sira sakrifica, sprova dhe përballimi i tyre nga ana e vet Muhammed alayhi salatu wasalam janë shëmbulltir për çdo thirrës në rrugën e Allahut deri në ditën e gjykimit. Alayhi wasalam tala al-badr wa alayna min thaniyat al-wada'i wajab ash-shukr alayna ba'da 'ali al-layda'i sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wasallam Muhammed alayhi salatu wasalam ishte vula pejgamberisë dhe përfunduesi i shpallës së Allahut xhalla xhelaluhu për të njerëzimit. Për xhamin e quajtur Mesxhidul Dirar, pastaj për haxhin e Abubekrit, të ngjarja në vitin e 9, kurse më pas do të bisedojmë për haxhin e laptopirës së Resulullah sallallahu alaihi wasallam, ngjarje e cila shënohet në vitin e 10 të Hijrit. Nga luftrat e një pasnjëshme në tëtë shëqëria e Medinës ishte e paskapitur, pa tjetër, edhe lodhur në aspektin e përgatitjeve financiare. Duke bazuar në një informacion të cilin i kisha rritur Rasulullah alayhi salatu wasalam, se ushtria e Bizantit ka përgatitur 14,000 ushtar për të sulmuar pushtetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe kështu për të shërbënjosur një anë përgjithmonë dinin e Allahut subhanahu wa taala e quajtur Islam, të cilin do të heqte në tokë kampanjën e saj Rasulullah alayhi salatu wasalam. Dhe duke bazuar në këtë informacion, pejgamberi alayhi salam shloi lajmin në Medinë se duhet të përgatitemi për luftën në Tebuk, ku do të takohemi me armikun, i cili në atë kohë ka qenë një ndër fuqit botërore në asaj kohë. Vështirësit gjatë përgatitjeve ka qenë se krahas që transkapitur të lodhur, në aspektin e financave ka qenë edhe stina verore, dhe temperaturat e larta të nxehta. Dhe rushtria kur ka fillu të përgatitet kam hasëm në fillim me problematike në financimit. Pandaj Rasulullah a.s. ka bo urdhër që pasanikët e umetit të ti të ndihmojnë për të financuar luftën dhe mobilizimin e ushtarëve. Dhe si rezultat i kësaj në to që do t'i përgjigjen thirrjes dhe urdhërit Rasulullah a.s. Othman radiallahu ta'ala anhu, i sjell 10,000 dirhem, 300 deve dhe 50 kuaj. Dhe dhe thonë edhe me armativin e tyre për çdo njëri nga kafshë. Ndërkohë, Omeri radiallahu ta'ala anhu e sjell gjysën e pasurisë për hir të përgatitjes ushtrisë, dhe ofisëve të lartë. Dhe në fund vjen Abu Bekr Siddiq radiallahu ta'ala anhu, i cili e sjell të gjithë pasurinë. Në këtë moment, Rasulullah a.s. i ka thonë Abu Bekrit fjallën e
thonë gjatë dhe dhe kërë, qka në gjeri, qka i lave dhe familjes tuaj? Tha e kam lanën Allahun dhe Rasullullah a.s. si garantës për furnizimin e tyre të më të tjeshëm. Ndërse për Othmani radiallahu ta'ala anhu, Rasullullah i ka thonën, Allahum me imi radin anhu, fardhajt anhu. Unë jam pajtim dhe razi me veprën e Othmanit radiallahu ta'ala anhu, dhe po zotë të lutëm që edhe ti të jesh razi me Othmanit radiallahu ta'ala anhu. Me një transmitit që dhëmë, ka thonën për Hazret Osmanin, ma dërra Othmanun, ma thale, ma në ljo. Hazret Osmanin nuk i këndet asë një keqe për i veprës që ka pohën sot, këtë veprë malashtorë. Një grupë sahabësh të ndershëm të cilët kishin vullnet shumë të lartë për pjesëmarrjen në luftë e o dëshirë të flakë, si zakonisht, por këtë radhe ishin kategori e lodhur dhe marfanjak, të cilët nuk kishin kafsh në qka duhet të luftonin. Në lëbërëqitët të pejgamberi a.s.m., Rasulullah a.s.m. u detiru t'i këpen, me arsye që nuk gjoj kafsh për juve, nuk ka armatim për juve, nuk kem edhe financa që të mobilizojmë edhe këtë numër. Këto njerëz kanë qenë 7 persona, të varfër të cilët kthehen në Allahun në Kur'anin për shkruajtjet ata u ndan nga Rasulullah sallallahu alaihi dhe sitë mbushur me lot. Por arsye se nuk po plotësohet dëshira e tyre që të marrin pjesë në luftë. Pastaj kur kanë pasur ndon tot vullnetin e tyre për pjesëmarrjen në luftë, tre prej tyre i ka mobilizuar Osman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu me pasurinë private të tij. Dy prej tyre i ka mobilizuar edhe i ka vesh, domethënë ushtri i ka financuar Yaman ibn Ubayd radhiyallahu ta'ala anhu edhe dy prej tyre Abbasi radhiyallahu ta'ala anhu me xhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhe kështu domethënë i vazhdon mundësia që ata të marrin pjesë në luftë. Ndërkohë munafiqët në krijen e Abdullah ibn Ubayd ibn Selulin përhapnin dezinformate dhe parullat të cilat kishin tendencë që rrallët e ushtrisë Rasulullah sallallahu alaihi t'i dobësonin dhe t'i përçarin. Thonin valë të njerëza janë dhe në thot të dhe dishën plëtsisht që në këtë uthim, i cili dhe më thot ka 2000 km, qkoj largë në këto temperatura të ngrohta, edhe këto, dhe më thonë në shëshirinë e Rasulullah dhe Rizela ma janë të qartë të dhe dishën se me cilin armik dhe me shfarë superfuqie ka mu të kuë. Edhe valë më mendoj se Bizantët dhe ushtrije e tire janë cukur Arabët ne për rrëth, dhe më thot do ishi të mbjellin hëti, por ata nuk u lehaqin fara dhe nuk i nëni u lesh kësaj desinformatë dhe kësaj parullet. Rasulullah a.s. pare se në praktis Medinë me ushtrinë organizuar si kujdestar, ose përgjes në Medinë e la Muhammed ibn Muslime, kurse kujdestar në familjen e ti Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Edhe Rasulullah a.s. me ushtrinë del prej Medinë me rrugën e ti. Ndërkohë, në Medinë fillon të nëtët parullat tjetër të nga smonin Alijen radhiyallahu ta'ala anhu, të cilin të thamë për parë për nga mere ka sektur në kujdestar në familje, kurse munafike dhe nga smonin mi thonin ti së këta është në morë pjesë luftë, me të kuptim se ti nuk e ndjek rrugën Rasulullah, ti nuk e përcjell, nuk e zbaton kërkeset e ti. Edhe se te Alija u ndje ngusht në shpirt, nga kjo, nga të smim, edhe ka për një kafshë dhe zuri ti mund rrugë Rasulullah dhe i tregoj. Në këto momente për nga mere a.s. i tha Alijes, a nuk ke dëshirë të jesh për mua sukur që ka qenë Haruni për Musën a.s. për posë që pas meje të nga merë nuk ka. Edhe plëtsisht e ka pranua në Alija radiallahu ta'ala anhu, këtë dëtyre dhe ka thonë Rasulullah të thau në shpi atje ku të kam caktu me qenë, edhe posin të gjë fjallet e munafikët. Ndërko, 4 persona të shquar dhe tot nga sahabët në besimin e të cilëve nuk di shohët fare, të cilët s'ka morë pjesë me Rasulullah në luftën e të bukit pa arsijë, dhe mos ka posë arsijë që s'ka morë luftë. Ndërto ka qenë Kab ibn Malik, Murara ibn Rabia, Hilal ibn Umeje edhe Ebu Hejtheme. 4 persona të cilët nuk kanë morë pjesë në luftën e të bukit. Edhe Rasulullah është në rrugë vetëm, ndërkohë njoni për i këtile 4-ve i quajtur Ebu Hejtheme një ditë prej ditëve, kur kthehet nga puna e zakonshme në shpim, edhe i ka pasën tigrash dhe njëra prej tire i ka përgatit mikpritje të zakonshme burit kur vjen prej pune, me ushqime, me temë dhe derime të freskëta, duke pritë normal burë. Në dorë, Ebu Hejtheme, kur afrohet afër shpijës, prej larkë ndonë të Rasulullah a.s. i dërguar i Zotit në udhëtim, 2 km larkë, nuk ketë ngrohtësi, lodhje fizike, edhe ngarkesë psikike, takim shumë të rrezikshëm, shumë ku nuk i dihet në të ardhëmëria dhe fati asë njëri prej tyre. Ndërkohë, Ebu Hejtheme, unë, në këto begati, në këto pasuri,
ngjiri familjar, në vetë grave, të tjera, thot asnjëherë betohet me Allah, thot unë nuk hi në shtëpi, edhe këtë komoditet dhe këtë luks nuk do t'i lej vetes. Edhe ka rëndu me rëndë që që përgatisin kafshën, dhe të mobilizojnë për udhëtim edhe e ka kafa rrugën edhe e ka zonë Rasulullah a.s. afër të bukit, në prakët të bukit. Ndërkohë, rëndëgushtëria Rasulullah kërë kam pasu në shfaq në hapsirë një figurë, një njëri, kanë thonë, ja Rasulullah po vjen dikush. Për nga mërë a.s. ka thonë, kur e bëhejtëme, ka thonë, letjet e bëhejtëme. Kur e shafrua, vërdet të qenë e bëhejtëme. Rasulullah a.s. qëndron 20 dit në të bukë, në pritje të armikut, mos më shfaqet dikur. Edhe dini se nuk është shfaq, asë s'ka pasë organizim, asë nuk ka pasë mushtri, asë nuk ka pasë lukët. Edhe Rasulullah a.s. këthehet në Medine. Dalja, qëndrimi dhe rutimi kanë zgjatën 50 dit. Dhe e shkëpijen dhe më thonë në Medine, që e dy ku ka dalën prej Medines. Në prak të ardhes, në thonë, pak para se me hinë në Medine, Rasulullah a.s. ka pushuar në ushtrinë. Dhe në atë moment i e ven vahji nga Gjibrili a.s. se munafikët në krye me Abdullah ibn Ubej ibn Selulin kanë ndërtu mrenën në Medine një gjami, e quajtur mes gjithu dirar, në thonë gjaminja e damshme, gjaminja e damit, gjaminja e problemet, gjaminja e zararit, dirar dhe në thonë zarar, burfalisht. Edhe ata në mungjes të informatës të Rasulullah a.s. ata s'paku kështu kanë mënduon, kur nga shkinje Rasulullah në Medine, këta kanë shkrytzu rastin. Që t'i bojnë një ftesë për nga merit a.s. që ajë të falë një namaz dhe gjema dhe në thot të jetë imam aji në këtë gjami e quajtur mes gjithu dirarë. Kurse Rasulullah ka qenë informuar para prakishtë edhe i ka pyet se valë ju për qëfar arsie dhe nevoje po motivi keni ndërtu këtë gjami. Edhe ato i ka thonë se ne kemi qëllime të mira. Duke bazuar këtë në ajet ku Allahu subhanahu wa ta'ala thot bismillahirrahmanirrahim والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفون إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون فرا اتا تسيلت كان درتو ني جامي بازا تسيلت يكون الدم پر پرچار مسلمان رادو ته بسيمتارو پر تا لفتوان فيالن الله سبحانه وتعالى ده بتوهن تو ساتا پر كيتو كان قيلون ميرا Por Allah o thët është dëshmitari më i malë se ata me këtë bojnë vetëm talje dhe kufrë. Edhe Rasulullah dhe më thëmë duke pas informatën hirë ora nuk ka pranu. A shfut mrena në Medine. Në Medine mrena kanë fillu të vinë njerëzit të cilët nuk kanë morë pjesë në luftë. Për postinë e treve që kanë nge, të qerë, dhe më thëmë që nuk kanë morë pjesë në luftë me arsijet të ndryshme. Rasulullah a.s. gjithë një dhe më thëmë i arsijet tonte, duke mos hulumtuar arsye se pse s'keni marrë pjesë në luftë. Domethënë nuk e akuzonte dhe nuk i ulte me karrikat e të kozuar. Çdo njëri e paraqit që arsyen e Rasulullah ali kënë ndërgjegjen e tij. Por posti të tre zotrive, Kabi ibn Malik, Muraru ibn Rabia dhe Hilal ibn Umeyye këto kishin vendos që Rasulullah sallallahu alaihi wasallam më treguan drejt. Duke pas besimin e shëndosë, nëse e rrin, Allah subhanahu wa taala do t'ia shpalos gënjeshtrën e këtyre. E një dërdo ka qenë Kabi ibn Malik e cilë e transmiton djarën. Thotë kurar Rasulullah a.s. në vetëm e kishmi 50 dit që mungoj ushtria, mungoj Rasulullah në ishmi në angth shpirtëror në Medine. Duke pas parasi se këshim ngellur vetëm fëmit, gratë edhe njëtët me të meta fizike dhe psikike. Thotë edhe kur dilim në Medine vetëm e shifshë se se ke vendin ati. Edhe gjithë tek kohë kemi menduar se si paracitemi të Rasulullah a.s. në mënë për në vendosën që ti temi dhe. Thotë dhe nga mërë a.s. kërë e në gjamina, hinën e përshëndetën me selamu aleikum, aqë shumë kishë qenë i pëzbatuar dhe i dhruar, sa që nuk e kuptu fare se e pranoj selamin, apo nuk e pranoj. Dhe në kjo situatë kështu ka vazhdua, dhe risa të i ka të rëmuën tjesë, ja Rasulullah, na nuk kemi arsije pëse s'kemi morë pjesë në luftë. Na kemi pas këtë mundësi, shëndetin, po pasurin, po kafshin, po dëshirën, po, por tjesht ka metën qashtu. Edhe Rasulullah ka të ju të fejeni në shpi, të ndaheni për i grave të uaj, edhe të të pritni deri sa Allah subhanahu wa ta'ala të shpallos diçka për juve në Kur'an i Kerim në përmes të vahjit. Për e këtire të tredhe dhe më thonë që jenë ndohë për i grave, vetëm gruaja Murara ibn Rabia ka qenë, dhe më thonë burin plak, ka kërku leje speciale për jashtim nga regull i përgjithshëm, që ja Rasulullah burin është i vjetër dhe duhet të shërbej, dhe më thonë burin Hilal ibn Umeyye. Edhe Rasulullah i ka thonë leje që të shërbej burin dhe të plak.
Edhe Resulullah ka dhënë urdhër që shoqëria t'i bën bllokadë dhe embargo morale qytetare e tjerë. Të mos përshëndetën, të mos rrinë me ta, të mos i pranojnë askund. Dhe këtu kanë qëndruar në këtë situatë 50 ditë pa ndërprerje. Deri sa një ditë prej ditëve dhe më thonë zbresin në jetin e të cilët Allah subhanahu wa ta'ala e pranon, të themi, arsijen e atyre që thjesht jo arsijen, por realitetin që kanë treguar drejt, s'kanë qenë drejtështar, edhe Rasulullah i informon një shok i cili shkon deri te Ka'b ibn Malik, i cili ndërkohë ka qenë tham në kult të shpijes, duke pas përgjithësisht në Arabi, dhe më thonë, shtëpit nuk kanë kult, por janë vetëm një pllovaçë rrafsh. Edhe koha ka qenë ngrohtë dhe ka qenë duke nejt aty. Kur i vjen lëmishtja, lajmi se Allah ka shpallur për juve tëubet, a i tham për ulet në seshde të shukur. Seshde e shukrit është seshde e faleminderimit, e cila në shëriat ka bazën, është edhe juar, tham Rasulullah a.s. ka bon seshde, kur i ka ardhën vahjin në përmes Gjibrilit, i cili ka thonën se Allah subhanahu wa ta'ala po jap mishë se kush qonë selam briteje, Allah subhanahu wa ta'ala bite 10 herë qonë dhe e shpërblet. Dhe për këtë merit nga onë Allah subhanahu wa ta'ala, pejgamberi alayhiselam ka bon seshde të shukur. Pra edhe Ka'b ibn Malik ka bon seshde të shukrit. E gjithë kjo ngjarje dhe ndonëse dhe i këthejmë edhe njerë për sëri që ta shohim se qëka ka ndonë në përmes kësaj, fillimisht do të dini si kjo është lukte e fundit në të cilën Rasulullah alayhiselam ka morë pjesë. Mas kësaj ma, Rasulullah alayhiselam nuk ka morë pjesë në asë një luftë. Rasulullah a.s. nga të fizikisht ka borë pjesë në 27 lufte gjatë këtyre viteve të Davës. Kurse luftet ose akcionet në të cilët Rasulullah s'ka borë pjesë, në historinë islamet nuk quen luftra, por quen serije, bukvalisht, që në do të ekspedit. Ka qenë luftra, mërëse Rasulullah nuk ashtë aty, nuk i ka konsideruar luftë. Këto njare ka ndohë në vitin e 9, me armikun e jashtëm, duke pas përësisë Rasulullah brenda i kishë pastruar punë, kësaj rallë dojke që të shërë armisht të cilët i ka për rrëth kufirit të gëndishullit arabik në këtë rast me Bizantët. Por një që të deshte Allah subhanu të ale që të mos të kohën me ati, i cili obligim dhe të metët më pas në subët e Omerit radiallahu të ale, anu i cili dhe të zgjeron kufit e pushtetit islam në mënirë shumë të shpejt dhe marramense. Keni informatë dhe më thonë se sa shpejt e më prapën kufit. Kjo dhe më thonë nuk ka ndodhë në kohën e për nga Merit a.s. Me themelimin e gjamiës me zgjidu dirar, ka qenë në kulmi i intrigave dhe të komploteve të munafikëve, të cilën që nga fillimi, dhe në thot, i themelimi të pushtetit në Medina, me Rasulullah a.s. doni të banën gjithë një dështimet e planit e për nga Merit a.s. Seherë, dhe me thoni, bashkan gjithë një akcioni me qëllim që të nëzhej masën në mes të planëve, por për asishë është luftë, për të qëtë tjetër, të që t'i thejnë zemrat dhe rralat e muslimanëve, por asë njëherë nuk i akshin kaluën dotë. Edhe duke i pasë për asisë s'po kaluën këto intriga, kjo ishte qështje më kulminante që mund t'a shkyknin armisht e mbranqën të Rasulullah a.s. duke themeluën institucione paralele. Me qëllim që t'a fusin hutije dhe më thonë në mënirë institucionale dhe të organizuar, nëse Rasulullah dhe t'a falë t'a di një namaz, aje do t'mërë të legitimitetin e flotë, kritësisht edhe kështu, do t'i jip një mundësia për të ndohën dhe për qohën shëshirje në Rasulullah a.s. Mirë, po kjo nuk kaloi, tham, duke pas parasisë se pejgamberi a.s. ishë informuar nga Gjibrili a.s. Më pas pejgamberi ka urdhëruar që kjo xhami të shkatërrohet, të pigjet edhe e ka mbohë, dhe më thonë një grup sahabësh të cilët e kanë prishën deri në temel këtë xhami. Mas këti ngjarjes, Rasulullah a.s. e mbron Ebu Bekrin me 200 musliman që të shkojnë në haqë, me qëllim që të praktikohet dhe në tot kushti dhe të mësojnë elementet bazë të haqit në përmjes e ubekrit. Nisët në rrugë me disa kurbanën dhe vete, edhe dikur mes rrugës shpallën fillimet e ajeteve të surës Berae, 13 ajetet e parë. Edhe Rasulullah a.s. e emron Ali ibn Abi Talib që ata ajetet mërë t'i lexojnë në haq Mekke. Dhe në thonë publikisht t'i informon mushrikët se shka është shpallë në lidhe me regullat e haqit dhe respekti i Bejtullajt dhe mushrikët. Dhe në diku në gjithë rrugës, dhe Alija e Zan e Ubekri radiallahu ta'ala në rrugë dhe i thotë. E Ubekri ka vetën dhe Alija. Rasulullajt ka quen për haq, duke pas parasisër mund ka emru, tash mos ndohë që edhe ti t'ka quen. Për që të misi u ka thonë jo, kanë zbritën a jetën nga surët në Berae në të silën flitet për këtë punë.
shkojnë haqë i krinë ceremoni dhe ditën e kurbanëve, dhe më thotë, rësë Zëti Alia, dhe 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 anë, në e mërë a jetët të themi, edhe me zonë më të lartin që ka pasë mundësi, u a ka kumëtur më shrikëve se qka kanë gjatë. Përmbajtja e teksteve, kuranore ka qenën që pas këti viti, mund më shrikë të mos vjetë në shtëpijën e Allahut, subhanu e ta'ala. Asësi, Bejtullah vinë në haqë vetëm njerëzit që janë mu'minin, besimtarë në Allahut dhe Rasulullahit dhe tjerë. Kjo është një ligjë që më shrikët mund më zvinë këtu. Ligjë i ditë ka qenë që nëse vinjet, duhet të vinjet me regullat dhe bazat të cilët i parashah shëriati islam, se ato kanë orë të zhveshur në qabe. Moj zhveshur qabe nuk ka me. Edhe në tre, në qabe nuk ka me bon rituale dhe gjeste të mbetura nga mushrikët e më parëshë. Zakone dhe doke që ata vinin të zhveshur me atë qëllim që në me këto robë kemi bon më kate, në shpjene Allah nuk hinjet me ato robë që kemi bon më kate, po duhet mu zhveshë me hinjet ti së kush këtë kanë linë Allah, edhe tërko kur banin të vab, i rrenin durët, banin fishkëllima, banin shirkë. Këtë këto, në thonë Zëti Ali i kumëtoj në përmjet surët në bera dhe ato e banën të qartë, edhe një ndër më të rëndësishëm ishën se në qëllirimin e Bekës, Rasulullah i kështë dhonën të isa prej mushrikëve afat, edhe premtim që kemi kohë në thonë kaq muaj, ju të vendosni, të mendoheni. Edhe ajetët i cili këshin ardhën që për të pranu afatin e atyre, të cilëve Rasulullah i ka dhonë afat, edhe për të caktu afatin e atyre të cilëve nuk ju ka dhonë afat. Të më thonë se nëse ata mushrikë, të cilët Rasulullah i në shkërimin e Mekës, nuk ja u ka afatizuar qëshqen e kohës për të mënduon, se shka të një me vendos, valë ato mos mendoj që nga kemi afat gjithëmor, me mendu. Pra ata që kanë pasë afatin Allah e ka pranu, ata që nuk e kanë pasën, e ka caktuar. Të më thonë kemi kohë ju 4 mujt me mënduon se shka të të bani lidhe me ketë. Edhe këtu ishin gjarët e vitit 9. Pastaj kalojmë në ngjarjet e vitit të 10, ku Rasulullah a.s. e shlën lajmin se në këtë vit do t'jetë haxhi, do t'jetë udhëtar vetë ai personalisht fizikisht për në haxh në Bejtullah. Edhe jap lajmin, domethënë edhe zgjerohet informacione dhe grupe dhe grupe muslimanësh vinin, paraqiteshin në Medinë me atë qëllim që këtë udhëtim shpirtëror, këtë udhëtim hinor, këtë udhëtim të jetës, do të thotë, edhe këtë bazë të dinit të Allah subhanahu wa taala ta krijoj me Rasulullah alayhi salatu wasalam. Normale do të ishte dëshira e jotë që të ishe domethënë në haç me pejgamberin alayhi salam. Do të çdo gjë që ka me dinjë dhe për rreth fisë dhe banorë të tjerë umblohet pas Rasulullahit me atë qëllim final që ta ushtrojnë këtë ibadet me pejgamberin alayhi salam në një formë ta festojnë, do të thotë, fritin e arritur i cili gjatë 23 viteve kanë bënë përpjekje që të vinë në këtë situatë që edhe njerë të këthejë në Bejtullah të qetë, të sigurt, të adhurojnë Allah subhanahu wa taala si dojnë dhe sa të dojnë. Edhe kështu që u lajmërua më thonë një numër shumë i madh i njerëzve edhe me qëllim që haxhin në mënyrë praktike ta shohin nga i dërguari Allah subhanahu wa taala se si krijohet ai ibadet. Jo, dhe nëse pejgamberi alayhis salam këtë haxhin ka pasë 9000 në jetë. Domethënë vetëm kësaj rrallë ka qenë në haqë. Në fjallë tjera, vetëm një herë ka qenë haqëji, për nga mërë a.s. kurse katër herë ka qenë në umbra, sallallahu ta'ala a.s. Në muaj në Dhilqade, në natën 26, në tët, fillon në utime dhe përgatitjet, kurse dalja konkrete në nga Medinja ka qenë ditën e shtonë, mas ditën. Një nisëm, në thonë një kavallë ma o muslimanësh, për Rasulullah a.s. ndërkohë në Mekë, kur ka mërë me se për nga mërë a.s. po vjen në haqë, a qenë një tubim qëtër i malë, një mbledhe shumë malë e njerë dhe duke pritën dhe për nga mërë a.s. atë usë. Nuk du do të të hi që të elaboroj se si e ka po haqën, do të të të. Dhe jo kormiza kresore ti, do të të në dhe Hulejfe, Rasulullah a.s. atë usë në mashë ndalë, ka po guslin, i cilë e sot e kësaj dite është sunet, edhe ka veshën e hramit. Pa hijen në detaje se a ka qenë në këtë rast haqsh, mufret, kiran, apo të lëptur, dhe në thonë si ka tëra loje haqshit, mendimi shumisës është për shumë se ka qenë haqsh, mufret, dhe në thonë vetëm haqji. Ka një mendimi që li ka thonë se është kiran, haqji, edhe në umre ka hijen, por të janë, dhe në thonë, dilemat e transmitimit. Edhe ka filluar ka hijen në Mekë nga ona e apër me Mekës, edhe kërë ka pa Bejtullahin, ka pa tekbir edhe telbir.
الله أكبر لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد ونعمة لك والملك لا شريك لك هذا جثني تومي أفروان كابوس تيب مكتوب فرماس دمخان كابوالوك داري من الشمي نومري مسلمان أو تيكاتين أكابو تاواتن أكابو ساين أكابو بلغيمة تيرا edhe ditën e Arafatit dhe tëtë ku është majtën edhe hudbja e lëmtumirës, hudbja të lueda e ka qujtë për pas djetarët dhe në thonë se ka qenë shkurt periullë e maskësa që ka jetuar edhe vetë mesajët që i ka përcjell edhe momentin që i ka shfrytzuar është paralajmruan se diçka po paralajmruat fundi jetës e një pejgamberi sallallahu ta'ala alaihi ve sellem. Shashtë nëse e mirë edhe në periullën sakrificët përpjekjes, mundin. Nëse keni mundësi të kujtoni fillimin e jetës e Rasulullah dhe Alisi pejgamber në Mekke, kur ishte kryesisht i vetëm, më pas kur filloi që të kumton në mesin e antarëve, pak më gjërë, pastaj torturat fizike, psikike, dhe deri te dëbimi, përzërja e tigrëve në lindje, pastaj ardhja në Medinë dhe luftrat e një pas njëshme, xhevidevit, edhe njerës të mëdhej, heroje dhe trimat dëshmor të cilët kishin ngellë në përmejdanet luftës në rendet të ndryshme. Pastaj dave, sqarime, sfjegime, sabër, varfëri, kriza, etjera, etjera. Pas ka që vitëve Rasulullah a.s. më thonë po këthejat edhe në, me dhinjën e ti po këthejat me Bejtullah, tash po këthejat me një si një forcë, tash po këthejat dhe më dhe si një kalavallok i malë, tash po ka garanca, që s'po mundu me thonë askush t'i kundërvijet, të gjithë po i nështrohen në një formë dhe njerëzit po vinë grupe po i pranojnë islamin dhe po kanë dëshirë të takojnë më Rasulullah a.s. takojnë në dinin e ti. Kjo dhe një formë dhe në thotë Rasulullah a.s. kras gëzimit që janë mundësia të banë haqin i qetë, i sigurt, dhe të adhuronë Allahun subhanu wa ta'ala në atë vend ku është për të adhuruar dhe është merit shumë më dhe që shpia Allah subhanu wa ta'ala kishtë një në sëndimin e udhëjtarëve të themi vite dhe shekuj me radhë. Erdhi puna, dhe më thonë antë aktivitetit, vullnetit, luftra të ndryshme, që shtëpije betullojnë, të shlirojnë nga idhëtaria, të kalojnë në pozicionin e duhur të asaj, të integrojnë, dhe më thonë, në vendin që e meriton në ajo. Edhe Rasulullah e kras kitë asaj, pra dhe e gëzonte, e përjetonte fritin e suksesit punës ti dhe sahabëve, radiallahu të adamëm, për një jetë të ashtë shkurtër. Dhe këto ndryshime, në aspektin e shoqërive, ose kalimi, konvertimi në fe, pranimi e saj, besimi, këngullja në te, është një afat shumë i shkurt për të arritë këtë aktivitet. Edhe nuk është që di se disa keni të lezuar, do të shihin dhe më thonë nga autor, nga njerës kritik, ose nga njerës që i vlerësojnë këtë punë, që merën në lëmtine, do të shihin notë shumë pozitive dhe të lartë për punën dhe përpjekjen e Rasulullah a.s. për një periudhë kaq të shkurtër, një ndryshim, krejtësisht tjetër dhe ngjyrë krejtësisht tjetër që i ka dhënë nga dishullit arabik. Edhe në atë vit pejgamberi alayhis salam, në hutbën e lëmtumirës besoi që shka musliman shqiptar konkret që nuk e ka lexuar, edhe është shpërndar mendoj mirë, këta më hinën e kam parë në mosfaq të verën në mur. Mesazhet e asaj i bini, edhe të shihni se hutbja e lëmtumirës ka përmbajtur elemente bazë të këtij dini dhe elemente shumë universale të cilët do të ngelin aktive deri në ditën e kiametit dhe janë valide. Edhe Rasulullah s.a.s. kur e ka pa kallavallakin e madh ka shfrytzuar rastin që t'i them, domethënë gjërat më të rëndësishme dhe themelën e këtij dini. Duke dhënë një paralajmërim se diçka po përfundon, edhe Rasulullah duke i dhënë formë përfundimtare, domethënë davës, përfundimisht të përshkruan dhe të përmbyll themë aktivitetin e tij. Edhe dini hutbja ka filluar që o ju njerëz, ndëgjoni se nuk jam i sigurt se në vitin e ardhshëm në këtë vend a takohemi a nuk takohemi. Edhe mund janë këtu alarme dhe më thonë edhe nesër kur qëmi qenë do të fillojmë pak për shumë të ngrisim interesin. Se me këtë frasë që fillojmë dhe më thonë diçka nuk kuptohet. Si të mos për njerës që i kuptohet. Dhe të shohat njëzë nga rallët e njerës ka pas njerës që i në kuptohet për i herët alarme. Nuk di në këtë vend të shenjtë, në këtë ditë të shenjtë, në këtë qytet juaj të shenjtë, në këtë vit ose në vitin e ardhshëm, a do të takohemi a ju. Prandaj, nëse nuk takohemi, e para punën që kam morë funë dhe e kam fut në këmbën tim, e kam shkel krejtësisht dhe e kam qërënjos, është hakmorja apo gjakmorja në kohën e periudhës ignorancës gjahiljetit, edhe e para që unë e kam shkatruar,
edhe asgjësoj është hakmarrja e haritit. Në ndim, ka thonë kamata është ndaluar në islam, edhe para kamat që unë e kam shkelë në këmbën time, është kamata e Abbasit, po dhe Allah të ebrahu, në dhe mjëgjës e ti. Edhe më pas ka vazhduan të jabë dhe më thonën udhëzime dhe këshilla, konstruksionë të cilët dhe më thonën ndihmojnë ndërtimit dhe vazhdimit të kësaj shëqëri. Këton ju keni kujdes ndaj grave tuaja, të cilët i keni marë në emën të Allahut Dhul Xhelal. Ata kanë të drejtë për juve të kërkojnë ushqim, pije, veshmbathje dhe sjellje të tjera. Por ju keni të drejtë prej tyre të kërkoni që ata mos ta fusin as kënd në shtëpinë tuaj, pa lejen tuaj, se ju këtë e urremi shumë. Në këtë themelët e një shoqërie, se si funksionon. Edhe ka vazhduar Rasulullah alayhis salam pastaj tjep udhëzime të tjera dhe më në fund e ka thonë popullit të pranishmive, ka thonë valë ju së kur të pijet e mi për muje, qka do të thoni? Kam thonë Rasulullah alayhis salam kejt një zonë, se ti me dhe mërtet e ke qua manetin në vend, e ke plëtsuar qështje në mesajet e davës, edhe e ke dhonë hakon e udhëzove popullin, e këshilove umetin dhe udhëzove në rrug të drejtë. Shumë herë, popullë ja kanë këti këta. Më pas, Rasulullah e kanë grejnë si nga qjellë dhe ka thonëm, o Zot, të shmo se unë e kam kri misionin tim. Dhe me prezencën tim e aktive në për luftra, organizime, kshilla, sabër, e tjera, sqerime, sqerime, edhe përse vidu më thonë, po kërkon garanca nga umeti se a e kam bon, apo nuk e kam bon njështë të tjilë. Dhe të gjithë kanë qenë të një nga Rasulullah, me të vërtet i ke dalë hakët kësaj pune. Edhe në këtë momentu më thonëm, është qësurë Rasulullah edhe ka fundi i kësaj është lezuar në ajetin e të cilin Allah subhanahu wa taala el yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina. Do të thotë kjo ti din ka bërë formën përfundimtare të këtij u përmbyll. Dhe unë amanetin do të thonë kam çuar në vend edhe dinin që e kam parapar për juve, që e kam përqyer që ti dini ju, unë kam zgjedhur që Islami që feja e juve. Edhe Rasulullah do të thonë ka përfunduar çështjen e ligjërimit prej sahabëve që kanë intervenuar së shpejti ka qenë Omer radiallahu ta'ala anhu, i cili ka fillu të qaj. Të qera të cilët se ne kanë kuptu së shpejti këtë qështje, i kanë thonë valja Omer, qëka të bani që të qajsh? Ka thonë unë në kuptova se sendet të cilët plëtsohën dhe përmbushën, mas asaj pason pakimi edhe në thonë ikja. Kje ka paralegruen, vdekje të themit Rasulullah të lejtësive të sëmë, në këto momente ka zbritën edhe surja Nasr i dhe gjahet të Rasulullah i Walfethi, e në formë të ajetëve, edhe Rasulullah i sëmë ka qëndru në Medine, nga në Mekke, i ka kryu legimet të vëduqeshme të haqët, edhe ka bon emër që të këthejmë dhe më thonë në vendin e ti i kjojtur Medine. Kër këthejmë në Medine, në prak të këtine njarjeve, ndonë dhe vdekje e birit të ti Ibrahimit, me të cilën Rasulullah ka thonë një thonjë të shkuar, ka thonë inë l'ajnë le thedma, o l'kallë vë jahëzën, në hësiri le dorë, zemëra brengosit mërzitët, por ne nuk themi diçka për posë asaj që Allah me te është në razi. Në këmë që ka të ajal të debi Allah, sëmanë vë talë edhe në këto momente i desa dhe vajza, kërë thome që i lëka qenë gruaj e Rahmanit, radi Allah të ala, anë hu. Edhe me këtë, në thonë për bilë, njarje të vitit të vjetë. Dhe kështon nga dhe më thonë, jemi në përfundim të këti materiali dhe po shqie qartë se më kipa arkrit si shë në funde dhe në javën e arshme i shalla në se do në Allah subhanahu wa ta'ala në do të bisedojmë për organizimin e një lukte të cilë Rasulullah të dashtë të qënë Usame i Banzejt, pastaj smurja e shpejtë Rasulullah të lejtë sëratu sëram, pastaj duke u rëndu më të e për shëndetë dhe vdekja e ti alej sëratu sëram, i shalla të akormi në javën e arshme, sëlamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد
Some